Unë shumë kam qeshë se kam qarë me të drejtën, po se nuk ishë në gjë për qarë aty. Po e kam fjallë për kolegët tuaj. E, po nuk kam qarë fare, me si dhe tje dhe në njëherë ku shikoj dhe kolegët që qani më dukesh për qeshë, dukesh qike. Se nuk e se iku një në halde një që urë pistoletë e kongë në njerë i të dyunë. Êshtë një zgjedhje që absolutisht nuk e di pse e kam bërë, por mendoj që nga fjallët që gjohet zotës Gryta Duma, thot, realisht për momentin kritik në cilin do dhe për deshë, vërtet, atë në qofë se të tikim gjithë, vërtet ne nuk përvegjetojmë, nuk mendoj se ne i deputet aty ka shkuar se s'kishtë ishte i papun dhe vajti për të marrë 1 milion lekë vjetë a rokë. Unë mendoj dhe gjykoj që misioni ju jonë duhet tjetë qikë për tek se i gjehe, pavarësisë vështësit, duhet dim dalim. Në qofë se fillojmë dërzojmë gjithë, nuk e di, po unë pyte i meshë. E kam menduar këtë pyte disa herë, ose këtë akt disa herë dhe unë që, qëko, ekonomikisht ishim më mirë kër ishim, kër kishim studiet tona ligjore dhe, por, i vim të kësaj gjithë, që të ditë thejmë atyre demokratve që në votuan, sëpse në qofë se kemë marrë ato vota, qofë se kemë bërë ato fushat, i kemë marrë për që të valet të qëmë dhe në fund. Atëherë, që të bëjmë, do dërzojmë i rrugës, unë vërtet kë presion e shumë i lartë, trysnje e shumë i lartë, por unë gjykoj dhe mendoj që se cili bënë fundi fare në zhjithë në vetë, por shdo zgjidhje t'ilë është në dem demokratë. Me gjitha të nëse do ndalemi të këzonja Duma, nëse Zoti Rushaj e kishtë arse personalin fakt largimin nga politika, zonja Duma është preur, ja ka faturuar mësak letemi opozitës, faktin që është ndjerë shgënyër nga politika dhe sulme që i janë bërë. Si komentoni ju? Të pak të në deklaratën e zonjës Duma. Pikërisht e përmenda pak në sapo thash, por gjithsesi i rikthehem. Nuk doja t'ju ndërprisja, zoti Korreshe. S'ka problem, s'ka problem fare, i rikthehem pa problem. Unë gjendje së PD-s, pa tjetër që është kaos kryesore gjendje PD-s, por në dhimë se tërë PD-ja, kemi kohë për shumë edhe pëse kemi mendime ndryshe, apo ka pasu një luft të egrë, dhe gjithë deputetët e Partisë Demokratike nga gjitha palët, jemi tiketur, jemi sharë, jemi shantazhu. Jo, jo, për Rama është të rezit vetëzëm, se po t'isha dhe unë, si Rama shu të bëja, do t'i hidhja, bëndin, herët një spalë. Jo, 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 për logaritë politike të bënë është mjeshtë në politika, i hefë njerë benzin, njerë spalë, për diktur së qikurësh me njerë palë dhe herë palës tjetë,